Tashmë liria e fjalës vdiq, nuk ka më liri. Para pak kohësh kishim bërë disa video duke folur për lirin në përgjithësi që po degradohet, po hiqet, por tashmë është hequr totalisht dhe do t'i them se përse. Anglia, sepse duhet të shikojmë nga buron informacioni, Anglia është vendi i parë që i ka hapur rrugë kësaj teorie. Okay? Sepse disa mendojnë që është një teori. Në ditë arrestohen rreth 30 njerëz, çdo ditë, sepse flasin kundër besimeve fetare apo kundër emigracionit. Ti nuk mund të flasësh dot kundër emigracionit dhe tani kanë filluar që arrestojnë, sepse ti nuk je më i denj për këtë shoqëri. Bile do t'ju them, bile edhe në Shqipëri, po mendohet që të vendoset një ligj për mos të folur kundër politikanëve. Mirë po, në Angli po e bëjnë, aktualisht atë po bëjnë. Pra, ti nëse flet kundër politikës, kundër diçkaje që ti nuk je dakord, të arrestojnë. Dhe dua t'ju them me këtë që liria tashmë mori fund. Mori fund sepse si mund të flasësh ti tani nëse nuk të lejojnë të thuash asnjë fjalë. Pra ti përveç se je një sklav nga të gjitha anët, pra sepse kjo quhet skllavëri, ti nuk e liri fjale, nuk e liri për asgjë. Kjo bëj kur ishin mbretërit dikur, sepse mbretërit vendosnin çdo gjë. Mund të vrisin, mund të bënin çdo gjë. E njëjta gjë dhe sot. Ti nëse nuk e lirin e fjalë sepse ti nuk ofendon. Ti kur flet me dikë, nuk ofendon. Ose edhe zëm si kur të ofendosh. Ku qëndron diferenca, sepse ti nuk ngër duart, ti nuk qëllon, ti nuk godet, por ti thua një mendimin tënd. Dhe pse duhet që sot, në vitin 2025, të kthehemi edhe një në epokën e mbretërisë, ose në epokën e gurit. Sepse liria tashmë nuk ekziston më. Duhet të bëjmë një rezume, një përmbledhje të gjithës. Shikoni, nuk na përket asgjë. Asgjë nuk na përket. Është e kohët që ndonjëri thotë që jo, kjo asgjë nuk na përket. Shikoni, me kalimin e kohës bota, siç e kemi thënë edhe në videot e mëparshme, do monopolizohet. Pra do të bëhet një e vetme, se nuk do të jetë jotja as shtëpia që ti ke shkruar në dokumenta. Një ditë as ajo nuk do të jetë jotja. Dhe ky është projekti, kështu që po ecën përpara me këtë projekt lobby. Tani ti në qoftë se nuk e, sepse sot ti pagon çdo gjë. Pagon për çdo gjë që edhe ajri që ti thith. Sepse nëse do fillojmë, për shembull, ti pagon taksa për të blerë një shtëpi. Pagon çmim çdo vit për shtëpinë që ke bler. Pagon nëse do ta shesësh. Pagon për pastrimin e mbeturinave. Pagon për rrugët, pagon për një taks më shumë nëse ke një makinë të mirë, po flas për makina, pagon siguracionin, pagon taksën vjetore, pagon pastaj ujin, dritat, tokën ku ti shkel çdo gjë, pra ti pagon çdo gjë. Dhe në fund fare, po ta shikosh, secili bën jetën e tij, edhe në familje, sepse e kanë rregulluar në atë formë që të shkëputet secili prej njëri tjetrit. Dhe ti ke një detyrim, sepse sa lind ti ke një detyrim që ti pagosh shtetit nga 30, varet nga shteti, nga 20 deri në 30-35.000 euro secili. Pra ti gjatë kohës, nga momenti fillon dhe punon, jep ato taksa, pra këtë debit je jep shtetit. Dhe njëkohësisht, siç ju thash, asgjë s'është jotja, sepse po ta shikoni edhe brenda familjes, secili, siç thash, bën jetën e tij dhe ka pagesën e tij. Por ti, nëse shikon, edhe nëse prek, për shembull, gruan, fëmijën apo ku ta diun, ditën tjetër ta heqin, ose ditën tjetër të mbyllin ty, të arrestojnë. Dhe pyetja ime është, pse kemi arritur në këtë pikë? Për çfarë arsye? Për t'i treguar njeriu që është thjesht një sklav apo një, si ta them unë, një kafsh, sepse nuk ka zgjidhje tjetër, nuk i gjen dot një epitet tjetër. Shikoni, në kohën e
komunizmit, të paktën ne që jetuam atë kohë, në kohën e komunizmit ti nuk thoshje dot asgjë për sa i përket komunizmit. Dhe ne ikëm nga ajo botë, dhe dikush vendosi që ta shkatëronte, që ne të iknim nga ajo botë, dhe sot ne u shpërndam nëpër botë dhe sot gjendemi nëpër Evropë. Me atë ideologjin që Evropa, por dhe bota, është liberale dhe ka lirinë e fjalës. Mirë po shikojmë që kjo liri e fjalës u zhduk, sepse po t'i vini re, sot e kësaj dite, në qoftë se ti, për shembull, edhe sot, ti në qoftë se flet kundër, ekziston edhe këtu, pra edhe tani, ekziston edhe në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malizi, kudo, në moment që ti flet kundër një emigranti që flet dhe thua tënden, jo, nuk mund të flasësh dot. Jo, sepse ne duhet i ndihmojnë, jo sepse ata janë kështu e tjerë e tjerë. Edhe ne ishim të tillë. Edhe ne ishim, por askush nuk vendosi që të fliste keq, me fjalë që të arrestonte dikë që kishte folur keq për ne. Apo jo. Dhe pse duhet sot, sepse u bëra këtë diferencë që të kuptohet nga dje dhe sot. Pra, pse sot duhet të arrin në këtë pikë? Ku unë nuk kam asgjë kundër afrikanëve, kundër asgjë, sepse ne kemi qenë afrikanë, le të themi, mënyrë se si kemi jetuar në atë kohë. Bile ndoshta edhe më keq. Por ju tregova diferencën nga dje deri sot, sepse po ta shikoni, kemi arritur në një pikë ku nuk mban më. Nuk mban më. Sepse përveç se ti punon si kafsh nga mëngjesi deri në darkë dhe në fund të muajit nuk të dalin, sepse kemi arritur edhe krizat në përgjithësi, në mbar botën, bëjnë të vetën. Kështu që edhe përveç se ka kriza, edhe probleme të tjera, edhe financiare, edhe politike, shoqërore, njerëzore, familjare, etj, edhe personale, nga stresi, nga problemet e të gjitha, tani shtohet edhe kjo që ti nuk mund të flasësh dot për kundër besimeve fetare, kundër njerëzve, kundër dikujt, për shembull, nuk ke të drejtën e fjalës, sepse nga ky moment ti arrestohesh. Megjithatë, Anglia hapi rrugën, siç u thashte para pak ditësh, të le të themi të shkatërimit të demokracisë, ose më mirë të degradimit personal. E hapi rrugën, sepse ju është dhënë urdhër padyshim, sepse diku duhet bëhet, duhet filloj nga diku, dhe aty ku buron informacioni, sepse është pikërisht aty, unë ju informova, sepse nga sot e tutje do jetë ndryshe. Ndryshe, e kemi thënë këtë që deri në vitin, derisa të vi momenti, pra përveç se këtyre deri në vitin 2030 për agendën duhet që të jenë gati shumë gjëra që të përgatiten pastaj për vitin 2050, dhe këto edhe pse vetë politikanët që i vendosin këto ligje, sepse janë ata që i vendosin, pastaj i zbaton rregullat policia, prap edhe ata janë në dilemë me vetveten, sepse nëse keni vënë re, rrin aty dhe kanë frikë të thonë të vetën, sepse edhe pse e pranojnë në heshtje, sepse janë të detyruar ta pranojnë, ndryshe i arrestojnë dhe vetë ata, por nuk munden që të flasin. Si mund të flasin? Më thoni ju, sepse nëse është për gjithë masë. Shiko, është njësoj sikur, për shembull, dikur arrestoheshin kafshët, dikur në lashtësi, me fjalë në Middle Eve, si Medioevo, Medioevo arrestoheshin kafshët. Dhe sot na duket absurde si dikur, si është e mundur që dikur arrestoheshin kafshët, dikur. Dhe e shikojmë si diçka të gabuar. E njëjta gjë në qoftë se do ambientohet njeriu me këto ligje, merreni mend ju nesër pasën si ai thot diçka për një besim apo për një politikan apo ndoshta edhe një emigrant. Si flet kështu ky? Pra njeriu ambientohet me atë ligj që i vihet. Çdo lloj qoftë ai. Do ta mbyll me një thënie që e kam filluar që para shumë vitesh. Shikoni. Merr njërin dhe fute në burg. Pas 20 vitesh ai do qaj sepse
nuk do që të dal nga burgu, se është ambientuar aty. Dhe në momenti që ti e ke çuar në burg, ai nuk reshti duke qarë fillimisht, sepse nuk donte të rinte në burg. Pra, ai qau kur u fut në burg dhe qau dhe qan për të dal nga burgu, sepse nuk do që të dal. Është e vërtet kjo, kanë thënë të gjithë shumë, po thuaj pjesa dërmuese atyre që kanë qenë brenda, e tregojnë. Dhe kjo për të kuptuar që njeriu ambientohet me çdo gjë. Kështu që do ambientohemi edhe me këtë, me sa e kuptova unë. Nëse nuk do ngrihet populli dhe të thotë diçka, të bëj diçka. Kështu që me keqardhje po ju them që u futëm në erën e errët dhe liria e fjalës mori fund.